Banorët e fshatit Ferspite në Tresh të Lezhës vuajnë prej vitesh mungesën e ujit të pishëm. Një pjesë e tyre e blejnë ujin dhe të tjerë mbushin atë larg fshatit. Disa prej banorëve kanë shtrirë tubacione plastike me qëllim furnizimin në familjet e tyre, ndërkohë të tilla lidhje janë jashtë standardeve. Unë blej sot, se jam beti shtatin familje, unë blej sot një bot ujë 20.000 lek, unë 20.000 lek punë nuk i kam ditë. Edhe këtu na vujmë për ujë. Këtu me këtë ujë, pikë ujë, 180 familje nuk kanë mundësi me e përballu. Derisa 15 vjet nuk kemi ujë, pse sundesh rezervuari këtu me na pru ujë në lagjes si kimi lagjin. Si ja bëni për? Për vitesh banorët e disa fshatrave në Lezhë, mes tyre edhe të fshatit Ferspiten, nuk furnizohen me ujë rrjeti, ndërsa akuzojnë autoritetet vendore se kanë qëndruar indiferent ndaj shqetësimit të tyre.